Ku është ky Ardi? Ku jemi? Kam nevojë për një ndryshim flokësh. Çfarë do bëjmë? Shifi vet. Ta më lesh mua në dorë? Okay. Si gjithmonë. Je sigurt? Okej. Mendoja tani duke të parë që të ngrim pak këto fije që ti i ke bjonde, të theksojmë pak të pjesën këtu përpara më shumë, edhe pjesët anësore të cilat ti i kap në një herë flokët. Të qëndrojmë te tonalitetet e shampanjës, kapuçinos, Pak më ngrohtë. Pak më të ngrohta, se edhe të shkojmë pak më shumë me tiparet. Je dakord me mua? Super. Ta lëm surprizë tani. Okej. O Eva, ta tregojmë rezultatin. Si thua? Fillojmë. Voila. Ja ku jemi. Si të duket më? Mirë. A ja vlejti? Shiko çfarë ndryshim. Të zeza, Por që kur ke vërtet. pas flokë të zeza, të kam thënë Eva, unë ty do të bëj bjonde, kështu që ja ku erdhi Blondish. dita. U bëre bjonde. Do ikësh e lumtur tani. Pëlqej shumë.